i falimentuari. Mishë dashur, di shok ulen në një kafene për qaj e muhabit dhe rasisht pëndëgjon një zilet të telefonit në gjepin e ti. Nuk përgjigjet. Zilja përsëritet mas një minuti. Nuk përgjigjet. Mas tre minutave, pes minutave dhe këshën rrath. Shoko i dit po e pjetë, Pse nuk përgjigjesh? Thetë nuk është zile telefonit, po është një mesash se djali im me kartelen time të bankës paguan diku në ndonjërin prej dyqaneve dhe kjo është zile që po më minusohet diçka nga llogaria ime. O, u habit. E gjithmonë ke kështu lajme? Tha po. Për ju të dashur miq, deri më tani nuk ishte kur gjë e re, nga se këtë e keni edhe ju në telefonat tuaj dhe të jep një sinjal se dikush nga familja jote tërhoq diçka nga llogaria juaj, apo jo? Si do të ishte nëse gjatë qëndrimit në muhabet këta të dy njerës, për deri sa për dikën tjetër, të qënë Allahu një mesash të se e këti me një zën zile kështu. Dhe të thotë, tu hoqën 10 mira, për deri në më mëmë në përkëmbën dikandi në punën e tyre dhe bënin një plan në këtë kafene, t'ju ju një mesash të dyve, ju hoqën 100 qëndë mira, Për derisa do të donin që të bënin një planifikim për të ardhmen të shkatrojnë komshiun dhe kështu me radhë ti dërgoje një mesazh të hoçën një të mira. Si do të funksiononim nëse do të vinte një mesazh i till në telefonin ton? E nëse nuk arrin në telefonin ton, atëherë me siguri arrin në kryen ton dhe në zemrën ton. Keni kujdes. E pejgamberi Allahut ta konfirmon këtë duke thënë: i falimentuar ditën e kiametit do të jetë personi i cili do të vijë me shumë të mira te Allahu, por atyre që u ka hyrë ndër hak do t'ia ja marrin këtë. Filanin e ka godit, filanin e ka tradhtu, filanin e ka nënçmu, filanin e ka sharr, se cili prej tyre do t'i marr hakun e vet dhe ki do të mbetet i falimentuar. Keni kujdes mos dilni përpara Zotit të falimentuar. Ju falenderoj një xumat mbar.